Kushtetuese, nëse ka shkelur rënd kushtetutën dhe Presidenti i Republikës është përpjekur të garantojë zgjedhje të lirë ndershme dhe unitetin dhe pluralizmin, unitetin e popullit dhe pluralizmin politik në Shqipëri, dhe kjo është një nga detyrat fisnike që duhet luaj dhe ka luajtur në këtë rast Presidenti i Republikës dhe gjithashtu kjo duhet të bërë me faj. Presidenti i Republikës ka garantuar, i dha garancinë shqiptarëve, zgjedhësve shqiptarë që zgjedhje të bësh një moment të dytë me kushte më të mira. Pra parlamenti përpiqet që të shkarkoj presidentin dhe në këtë lojë të turpshme përpiqet të bëj palë institucionet ndërkombëtare, të cilat janë shumë të qarta në lidhje me këtë. Të qëndrojmë jashtë bisedave tona specifike, ne bëm të qartë dhe aspektin politik, arsye pse kemi ardhur në këtë situatë, të cilat tashmë nuk ka nevojë të parashikohen prej nesh. Raporti ose me Odirit është lajmërimi i vdekjes së zgjedhjeve në Shqipëri. Praktikisht, vërtetoi se zgjedhjet në Shqipëri kanë vdekur, atë gjë që Presidenti i Republikës e përmend në mënyrë të qartë në arsyet që ai parashikonte se pse 30 qershori nuk mund të ishte zgjedhje dhe për këtë arsye duheshin me datë 13 tetor. Si që tha dhe zoti Blykbashi, sot diskutuam bë një çështje që në fakt është e pa precedent, aq më tepër për një vend që kërkon të çelë negociatat, për një vend që dëshiron të jetë antar i Bashkimit Evropian. Dhe në momentet kyçe, pikërisht të këtij momenti, ku të gjitha palët, por sidomos qeveria, do duhet fokusohej në plotësimin e kushteve për të marrë çelën e negociatave në tetor, ne merremi me një çështje që është jashtëzakonisht e rëndë edhe për imazhin e vendit, dhe aq më tepër të kërkosh dhe të ftosh institucionet ndërkombëtare për të zgjidhur një çështje që në fakt për mua është thjesht për të mbuluar gjithçka që sot shkon keq me qeverinë shqiptare, për të mbuluar keqeverisjen e gjithë kësaj kohe dhe aq më tepër për të mbuluar një raport të OSBE Odirit që tregon qartë që zgjedhjet në Shqipëri janë pa standarde dhe janë shumë larg një vendi që kërkon të jetë antar i Bashkimit Evropian. Mendoj që të gjitha veprimet e Presidentit të Republikës dhe kushdo që ka pasur pikpyetje mbi to do duhet të drejtohej gjykatës kushtetuese dhe të priste përgjigjen e saj, por kuptohet që parlamenti dhe majoranca kërkojnë gjithmonë të bëjnë politik me diçka që me cilën nuk mund të luhet dhe nuk mund të bësh politik me ta.